Të dashur shikues, u rikthyem tek pjesa e debatit të ditës, edhe sot kemi zgjedhur që të flasim për një temë shumë aktuale dhe një temë që shumë shpesh na rastisa diskutojmë me shoqëri apo edhe me familjar kurdo që vetë se jemi së bashku, është tema planifikimi familjar dhe kariera. Sot dim t'i menagjojmë të dyja bashkë. Në shumë raste, zgjedhim që njërën nga to t'a lëmë anash apo t'a shtyëm për një proces tjetër për shkak të menagjimit më të mirë të tjetrës, edhe shumë çka tjetër do të flasim me të ftuarit në studio, por që sigurisht presë dhe telefonatat e juaja në numra të anë të telefonit 048-75-76-77. Kështu që për ju bashkojmë panelit edhe po e nisim bashkë bisedën për planifikimin familjar dhe karierën. Tëftuarit vetë se arritut me i po apaka shumë për mes këti planit të gjërë që patëm në dalje, pra në anën time të djathë është Arber Zeka, psikolog. Arber, mirë më njësi, mirë se erdhe, knaci. Mirë më njësi, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Po ashtu është Labinot Regja, këngëtar, mirë më njësi, knaci që jemi bashkë. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë. Se dhe në anën time të majtë, ekipa e ditës së re, vlera dhe shëndrite, mirë më njësi, mirë se erdhët. Edhe si kemi orë për shtatëve, por që në studion e debatit. Do të flasim për planifikimin familjar edhe karjerën, po e nisim me pytje trufe që unë i kam kështu edhe i kërkoj përgjigje trufe, sa dim të menagjojmë planifikimin familjar dhe karjerën në të njëjtën kohë? Ama pyetjet e tua mos janë shumë rrëfe, sepse është më ngjesh se na halosin akfi. Merr në kuën sa tani, pra. Plus Ramazan. Plus Ramazan. Nëse pyetja ke për mua, atëherë kur na po diskutojmë edhe në fillim për punën e kësaj teme, najherë do të më pas parasysh se fëmijët janë viktimë shpesh e familjeve. Kur tham fëmijë, sepse edhe për njerëz, edhe për mua si rritun, për prindit e mi gjithëherë kam qenë fëmijë. Edhe dëshirat e tyne ose mos plotësimi i dëshirave të veta, najherë prindrit atribuojnë që të nevojë me plotësu nevojat e tyne, që për shumë në sukses të caktun që se kanë pas në rinin e tyne, atër përpishin qatë sukses të akenë femit e tyne. Që kjo mundet me paracit në konflikt pas taj të fmit, sepse fmit nuk dëshirojnë, ato që dëshirojnë prindrit. Edhe presion i anës prindrëve, që më ju bo fmive pas taj presion që edhe ata me zjedh një rrug caktune cilën prind për dojnë, kjo pas taj ka me zjedh një rrug ju të shëndechme për ta, sepse kjo ka me ndiku shumë keq negativisht në përgjësi. Që që familia do të me kona të për me në mbështet njëve gjithëherë që ka na dojna, e ato që ka na dojna nuk është të ndikune veç për i familia, se është të ndikune dhe për i shëshnis, për rethit, pas taj prej objektivave personale që një individ mundet me i pas. Që që familia do të me pas që atë rolin në mbështet për kras në zgjedhjet tona që na i bojna. Po, Labinat, të e pas parasysh që je në një fush që definitivisht është shumë e fështirë dhe base edhe shumë e fështirë me u kuptu edhe nga ata persona që i kene kra edhe që je me fatë kur të kuptojnë. Po, sa është e fështirë në base me i menagju të dyja të së bashku, edhe familjen mirë po edhe karjerën në të njëjtën kohë? Së pari, i uroj gjithve popullit shqiptar ku të që janë festën e madhe Ramazanit, të të gjithë ata që agjerojnë, i uroj agjerim të letë. Kështu që sa i përket menaxhimit familje dhe karriera është shumë e vështirë, sepse flasë për vetën, më flasë si edhe që jam i diplomuar në master psikologi, edhe shkot muzikës të mesme dhe turte, po këtu është profa cili do të fletë për këtë lëmi, sepse është me afte, me ka karriera i ti është e bushme, është më rallë, por sa i përket me e kam shumë të vështirë, sepse nuk e shoh shumë familjen, e unë mendoj, kur nuk eshe shumë familjen, aty dalin nga binaret, dalin paka shumë nga kontrola, po me qenë se profa e cekim o përpara, nëse kontrollojmë familjen, po në Zvicër, unë pas jam edhe në shtetas Zvicëran, edhe Kosovarë sigurisht, por atje objektivat e fëmijëve japin paka pësirë më shumë, ti do thot, jo, qka dëshirojnë fëmijet, po qka kanë dhunti ata. Po. Edhe japin apsir më shumë që të zgjedhin, të shkojnë në disa shkolla, disa lamit, edhe ku janë më të aftë, do të të jomi, se unë i kam disa shoqëri, disa shokë që imponim. Nga prindrit e imponimi është shumë i keqë. Nëse imponohemi, nëse jam psikolog, du të më bu psikolog, ose jam doktor, du të pa tjetër, jo. Aja është dhuntia dhe ne du të shikojmë qka në ka dhënë Zoti më shumë. Edhe nëse japim apsir fëmijët të tanë,
që më shumë ta shikojnë ku e kanë, ku janë të përsosur, ku janë, kur kanë, nga ku e kanë dhunë ti. Edhe për shembull fëmiu im ka qenë nga fillimi ka shkuar në shkollën e urtë mes, në shkollën e urtë muzikës. Por shumë shpesh e kemi dërguar deri te vendi, deri te shkolla. Edhe një ditë na thret profesorit, thotë, "Ky nuk është uardh." Po si ka mundsi? Ne kemi pru deri te hyrja e shkollës. E tha, "Ju pe impononi." Domethënë, "Ky nuk e don këtë." Nuk e don. Këtë lëmi. Tani ka zgjedhë, domethënë drejtësi për avokaturën. Ka shku në shumë lami, në arkitekt, psikologi, sociale, edhe shumë, se përsu një jam 39 vjeqar, po që unë e kam 20 vjeq. Po. Eshtu që, po tani e ka zhjela atë që e ka dhunë ti, që e dënë, eshtu që nuk ka në mëmë dhe nëse në familje ka imponim, nuk do të ketë sukses. Po, këtë do të thotë që të njëjtën kohë, këto masa u alecojnë paka shumë në këtë rast ty si prind, që me vazhdu edhe karierën të ande, të e pas parasysh që e din që është edhe një mbështetje nga ana shtetit që i japin paka shumë një drejtim të fëmijët. Atje do të thotë në kërkojnë djesë që të mora fjallin dhe shta. Në bas në klasën e nëndë, do të thotë, para se me përfundu klasën e nëndë, të dërgojnë në 20 lamit të ndryshme. E cila lami ti e përgjell, e donë me shpirt, a edhe kje dhun ti nga Zotin, nga kryusi kretë këtë lopin, do të thotë ti e merë atë lami. E kjo kë nuk ka imponim, unë jam kundër kësaj që ne imponomin nga prindrët e tanë. Sepse ka shumë në procesa, unë kam qenë dzasë ndërë maj mirë në shkollën mes për muzikës, edhe ajo djetë, se ka dhe aty historiku, por ka pas shumë gjonsë që cilin kanë qenë me nota më forë se une. Po ata kam shumë përmenjë, si përse si të eshë për para profesorit, ka detyruar një profesorit me mësu edhe përmenjë, me kalu. Ajo nuk është dime dje, dhe të të. Edhe ka qenë një shoqja ime, dhe më thonë një Gjakovës X personi, ajo e kishke pensu në katësh, po pse ajo ka mësu përmenjë gjitha, po kur nuk kishke vesh për muzikë, në sofej që ishte shumë e doptë. E kjo është imponimi familjar, e nuk është mirë imponimi. Se në fund, si kur të lidha pak me futbol, në fund nuk jepë gollë kuriqë, do t'jesh aty. Ka Messi ose ka... Tunga. Vlera, sa dim me bo këtë dalimin e planifikimit familjar dhe karierës në këtë rast? Në shtani që ende nuk kemi provu me këtë gjërë, nuk mundemi me i thonë edhe opinionet më të sakta. Mirë po sa i shoj njerës, e shoj që kam vështirësi, mirë po nuk është e pamëndshme. Se mendoj nëse e zgjidhim vetëm njërën rrugë, kemi me qenë gjithmonë të papërmbushër. Kështu që mendoj një balans me styre, kishë me qenë idealja, mirë po që ka vështirësi, po tek e fundit, nuk është një mision i lejtë. Po, ti e the që ne që në base andë nuk e kemi provu këtë pjesën e planifikimit familjar, mirë po, a ka pas raste që e ke pas këtë synimin që po futëm një harë në karjerë, për stabilizaj vetën edhe mande i filloj me menu për këtë pjesën e krijimit të familjes edhe lidhjes? Po, na edhe para pak ditë e bisedum, se për shembull prind gjithmonë thonë, mosu, zhëtni shumë karirë, po këqër një pak edhe jetën personale, me u martu krimin e familjes, po që one nuk i kam ato presione prej vetës, prej prindve po, pak, se ka fillu të asha e mosha që prindë të shojnë fëmin që dohet me marë rrug tjetër, po realisht, onë mendoj që kam i pas dyjat edhe hapa sapir, nuk jam përngut kur gjo. Po, Shëndret? Po. Dilara, më përqenë shumë ajo pjesa që e theti në fillim, jo njëherë për ahatoj vitin, për më rri një stad, një pik, një kolm, ndoshta, a i kulmi nuk më rrijet kur, karjera nuk... Do më thonë, njeri u është kërkus gjdoherë, edhe që të mund ka me kërku atë pjesën matë mirë prej vitës me nëzirë, edhe në qovë se je i ashtu quajtur karjerist, mendoj që planifikimi familjarë gjithmonë kur delë në plan dytësor, ka me të shku zhagë. Edhe që shë tha vlera prej familjarëve, kur dhjena ajo trysnia, pas taj hajde se ta shë keni kohën, pajtona plëtsisht, që kohën e kena. Por që ka njëherë e menojna, jo ta mri edhe qëta, jo ta baj edhe qëta, jo se tani mos nash ta spëmoj frika që mos me mujt me imbri synimet jetësore, të penalizon dhe shta, po mendoja, se disa është të sakë, të arbi mundet me nasë qaru shumë, qysh është këj fokusi, qysh me na gjodhë, në shta këj fokus, për shamull, une, për momentin një fokusu shumë me imri do gjana që i kam to do list. Edhe
për çfarë arsye ndoshta shpeshher e arsyetoj veten, po e arsyetoj veten edhe te prindrit që s'po kam kohë. Kështu që nuk e di, mirë është me planifikuar një familje sepse fundja është një shtyllë, një bazament i fortë që mundet me ndihmu shumë në zhvillim të karrierës, por që najherë mundet me ndiku edhe me të ndalë. Pra, kjo është tema që po e diskutojmë në studio, po besoj që paka shumë prej përgjigjeve të tëftuarëve që e kuptuat se cili është qëllimi dhe çka po do me nxjerr prej kësaj teme, kështu që nëse keni ndonjë mendim apo dëshironi që se jo edhe ndonjë këshill për neve, mundeni me telefonu në numrat tanë të telefonit 487-576-77 në Viber. Tash Greza ka më na ndihmuar në sigjia edhe me numrin, edhe sigurisht që mundemi prej tash me pranu edhe telefonata. Arbër, e përmenda edhe që shumë të rinj mbase e kanë këtë dilemën që të fokusohem një herë te karriera, se mbase kur filloj me planifikimin familjar, nuk kemi me mujt me ja dalë të dyja të njëjtën kohë, mu fokusu fuqishëm, sidomos mbase është më theksuar tek femra, tu e pas parasysh që roli në familje i femrës është shumë i madh se sa i mashkullit, sepse duhet me qëndru edhe pranë fëmijëve, e kërkon mbase këtë pjesën e nënës më shumë punë se sa mashkulli, babi në këtë rast. Po, një domosdoshmërisht një femër duhet me qëndru përpran fëmijëve, mundet me qëndru edhe një mashkull. Tash kemi raste të cilat, mirë po tash apevrejnë, na kemi një farë tendence transkulturore, që gjithar tendenca ato në janë me menu që mashkulli është ai cili duhet me adhol, mashkulli është ai që ka autoritetin. Kjo është po në fillim të lindjes, për shembull, është nëna që duhet me qëndru për shkak të ushqimit edhe këtyre kujdesjeve më esenciale që janë, që absolutisht, kjo është mirë që e kemi atë pushimin për shembull. Po, sigurisht, për asnjëherë për me kriju një familje na nuk duhet me pas frikë, po duhet me ditë a është koha e duhur për mua. Në përderisa koha e duhur për dikan ka qenë shumë i ri, për dikan në mosh më vonshme, atëherë shumë rregull, sepse ti ke ditë çka po don. Fatkeqësia më e madhe është kur të rit nuk e din çka po dojnë, ose trejat në këtë rast. Edhe nuk e din apo dojnë karrierën apo dojnë familjen, sepse në qoftë se ata dojnë familjen, nëherë familja asocion me partnerin e tyne. A jam e sigurt me gjithë një partner dhe jam e sigurt të që ky partneri me cilin kam e kriju familje. Sepse po vazhdojnë a lidhjen edhe që kjo lidhja po zgjat, pa e kriju një familje ose pa e kriju një statut të cili kam e ndihmu, pastaj me vazhdu edhe familjen tone, për shkak që asoj pasiguris cilën të ekip, sepse shëshëria e ka bon që një mashkull të ketë një fuqi më të madhe. Mirë po, na nuk do të me u friksu, qoftë me zgjidh karrierën, qoftë me zgjidh familjen, sepse të dyja këtu janë të nevojshme për neve. Edhe na është ta ma e mira, ose idealja kishme qenë që kjo me kone balancune, sepse normal në kulturën tonë, a shufmi edhe i dim, për shumë kjo ndodhë dhe mrana familjeve tona, janë meshkujt ata cilët nuk kanë frikë me kriju familjen. Janë meshkujt ata cilët propozojnë që me kriju familjen, sepse atyne na është ta shëshëria i mundësën që ata me vazhdu karrierën e tyne, mirë për dirisa gjinia femërore nuk e kanë qëtë mundësi, ose nuk e kanë qëtë loks, nuk e kanë kohën që kanë më mujtë me kriju karrierën e tyne. Mirë po prapë, fatmirësisht që është një në tonë kemi shumë vajza cilat janë te për sukseshme, edhe kjo suksesi tyne është edhe mrana familjes tyne, mirë po edhe mrana karrierës. Po ashtu me tha me shaka, nëherë kur do që ti ke zgjedh me kriju familjen, du të me pas parasysh që ke kriju diçka të shajt, para se me zgjedh nashta profesionin, kështu që nuk do shmo u shqetsu për këtë pjesë. Sepse kur nuk është vënë, me kriju edhe karrierën pastaj nëse kur të rritën fëmijët, ti mund është me marë guximin edhe me vazhdu studimet, me kriju në profesion të ri ose çka do qoftë, edhe ashtu është shumë e nevojshme mas një kohë të caktuar kur fëmijët të rriten, na me kanë të angazhuar në jetën tonë të përditshme. E angazhimi më i mirë kishme qenë në një profesion të caktuar që me motivu veten më u lidh për gjona tjera tashmë ose fëmijët rriten edhe kanë me marr rrugën e vet. Po. Labinat, atë karuan ndonjëherë me mendu këtë pjesën që a me fillu me planifikim familjar apo me karrierë? Apo ka ndodhë gjithë qka rastësisht që nuk di mas vetë në base nuk e planifikojmë veshërrije dhe në gjanat? Të e pas parasysh që të e përmende që vetë jeni 39 vjeqare dhe djalin e ki 20, kështu që po i bjanë që ke fillu shumë erët. Në është da gjumë, ala për gjumë shumë, e tregu e moshën. Po, e ke tregu me start. Tani, pasi baba im e indjeri, ishte në burg të Nishit, edhe vdish në kohën më të erët, më të mire, në 21 vjeqarë, dhe unë kaloha me bashkëshortën në time nga 13 vjeqarë, dhe më të ishim në klasën e 5. Edhe
erdhëm në Zvicër, unë erdha i pari tani e afrova dhe atë, dhe ajo ishte vetëm për rritë familje sa ma shpet me bon, as nuk ishte planifikuar, as karjera, as familje, po erdhi shka... Rastisht, e pa planifikume. Por mu, unë mendoj që është e bukur shumë, me kriju familje ma herët, është tani unë nuk e besoj, kur e shof dy fëmit, nuk di ha janë shok të mi, ha janë blazer të mi, apo që janë, është diçka interesante, por fati mirë që e falendroj shumë Zotin, vetëm atë që kam ecur paralel, si kur gjaku dhe zemra se jecim paralel, sepse asë njëra pa tjetër nuk mundet, shtu që ose feja edhe kumpi paralel shkojnë, shtu që unë jam shumë i kënaqur edhe me karjerë, edhe me familje, edhe pa familje nuk mund të kuptoj shka është jeta. Edhe kur ke fëmit, ndryshon komplet jeta. Je njeri tjetër, më ndonë ma shumë, por unë jam shumë i kënaqur dhe ende vazhdoj karjerën. Kështu që edhe me shkollim, edhe me muzikë, edhe me biznis. Do të thotë, kur gjon nuk të ka pengu nga këto, po e qasë nuk pe thëmë, pengu në aspekt të keqë, mirë, po me të lion pak më anash me tjetra në shambull. Pa tjetër që ka ndiku, sepse atërës kom pas letra, kam qenë azinjatë. Tish baba shumë miri, beti nëna ime 36 vjetë pa burë, dhe më tanë motra ime, vlau, gjithë ka qenë ndikimi, unë kam qenë, që atër kam qenë i psikolog i vogër. Shtu që sepse unë mendoj nuk është vëshem shkolla, me shkolle me krysh, dhe thotë i e psikolog, por karjera ime, luftën që kam kaluar, azil, gjithë kjo, edhe është një parpsikologjia vogël, shtu që ka qenë shumë rëndë me arritë karjerën time, sepse jam kam pasë shumë probleme me dalë për shtetit, zvisëranë me ullëtu, me këndu, së mu shumë me shku Fransë, më thirëshin, Gjermani, mu shkullu, por fati mirë kam ecë dhe, por është e vështirë, kam bujtë me arritë shumë ma shumë, po të kisha, nuk mendoj, po të kisha qenë pa i martuar, po më besoj që kisha arritë shumë ma shumë. Nëse e kështë njëzë në base më herët, si kështë pasë të problemet e tjera, edhe sakrifica që e përmende. Nëherë familjet, kur je djallë në shpe, ose kur je djallë i vetëm, ata e gjojnë i nusë për ty. Kurse, kur ti je djallë, ti e gjojnë dhe profesionin. Që i ki këtë mundësi, dhe më hafë, është familja, e cëllë ty në bështetë, dhe më ta gjithë nusën, kurse ti vetë e gjojnë profesionin, cëllë në ty dhe dhe kështu që unë është me vazhdu pas taj tutje. E se ka mësi një dorirje, falë, bashortja ime punon, sepse është gjinokologe, dhe punon në një repartë, aty ka dhe shumë psikolog. Kjo që e tha profesori pak ma erët, martesa me i punim është shumë e keqe. Ajë ta e kim vajzen për shtëpis, është shumë e randë, shumë e keqe. Tani në Gjenevë, flasë për Gjenevën, të cilët shqiptarë jetojnë bi 20, deklarum janë bi 20.000, pa deklarum do shtë edhe një 20.000. Mzesën, këtët, kështu që momental është një katastrofe që ndarja mbi 95% ndodhet ndarja, pse është martesa me imponim. E kjo nuk bën mundohë të kine shqiptarët. Po, shumë shpesh e diskutojmë edhe në base që vihemi në situatat të tila, karjera apo familja. Nëse flasim në aspekte personale, cila në base është më primare o arbër në këtë rast? Shiko, tash, najherë gjana që na i menojnë dhe i filozofojmë atë janë ideale, edhe jeta na i mundësën me pa realitetin, sepse aja që ka na i filozofojmë kryton, edhe që ka kemi planifiku, sigurisht është aspektit ideale për një martesë sukseshme, që me kryu një familje të mirë, edhe gjithashto për një karjerë të mirë me pas, ku t'je i sukseshme dhe i knoshën me vetën tëne. Që që na do t'me njëk realitetin, para se me njëk ato aspektin ideal. Pastaj, kretë qka kena me bona njët, ka më varë prej në kohës, në cilën a jetojna, ambientin në cilën jena, sepse përshofëm që një kohë e caktune për kolegun tem, edhe një ambientit caktune, kryan kushtet tjera caktune, edhe po ashtu do të mu ullë se cili prej neve dhe mi kryu një list të qëllimeve tona që i kena njët. Shumë nëse është karjera njëtën tonë, është shëndeti qëllim njëtën tonë, jam parët njëtën tonë, kryimi familjes edhe krejt këto, pastaj, kër e kryoj një list caktune, me gjitha të qëllimet që unë i kam njët, sepse unë du të me ditë që cilës du të me dha prioritet, se fatkesisht, na i kemi vetëm 24 orë kohë njëtën tonë.
sepse në branqë aty 24 orëve, ju keni shumë obligime për mi përfundu, dhe nuk të mjaftojnë për mi kry krejt obligimet cilat na i kena. Që që mundet me ka penges në her martesa për mu, mundet me ka në her puna penges për martesën tam. Dhe kështu që këtë dyja kanë mërana që ti 24 orë, të dyja të kanë me shpenzu kohën tam. Dhe për drisor shpenzojnë kohën tam, atëherë kryon edhe një farë konfliktit mërana shumë të one. Kështu që dhëtë me ditë se një jetë ka sene që janë shumë të rëndësishme, edhe në herë shëndetit mundet me ka shumë e rëndësishme, dhe unja për parësi shëndetit tam, para familjes, mi po nëherë karierës nuk mund me dha për parësi para familjes. E kështu me radhë, që dhëtë me pas para si që kemi sene shumë të rëndësishme në jetë, që shë mundet me ka shëndeti, edhe të rëndësishme në jetë, që mundet me ka familja, edhe po ashtu ka sene shumë të parëndësishme në jetë, të latë mundet me ka një kohë e caktune dhe humbun që e kalojmë në për projektet kota, edhe na nuk e dim që ka po dojmë, për shambull mundet me ka e kohët lidhen të në vazhdojmë, edhe asë njëherë nuk e definojna, në qoftë, jo pa tjetër mu martu, po qoftë me definu kush është partneri për mua dhe kush jam unë për partnerin, edhe gjithashto ka sene që janë vesh të parëndësishme, për shambull puna mundet me ka e parëndësishme për momentin, ose parja mundet me ka e parëndësishme, mirë po së shumë e parëndësishme. Kështu që unë duhet pa tjetër obligimet e mija, qëllimet e mija njëtë mi kategorizu, sepse ato marrin kote onë, edhe kështu që unë kam e konë ma i qetë kur unë e di saksisht me një formullë saktë une, qka unë jam të doshtë njëtën temë. Lira, që që mendon këtë pjesën, në base nëse ndo njëherë vijesh para një zgjedhje të tilë, kush mendon që është primare? Definitivisht nuk e kisha po vetën veç e sukseshme në karrierë, dhe kjo përgjigje e fundit e kisha preferu me pas familjen, se mbi të gjitha mendoj që mu personalisht më kishë përmbush qajo. Mirë po, e tha dhe psikologo, që për një mena ka njerëve që flasim e flasim për jetën perfekte, dhe është shumë largësoj, si do mos shëndriti dhe përkro gjithmonë jetën perfekte, po që me u mundu të pakten me bu ma të mirën, se e dim që nuk muj me gjithë bashkat balansën që shdojmë ne, por që me zgjidhjet e dur, ankojnë e dur dhe me atë qëfar kemi, ti marim vendimet. Po, më tha Vlera që unë e syna jetën perfekte, po është të vërtet, unë tentoj, po ama unë nuk jetoj me bindje që jeta nuk mundet më bëjë bukur edhe jeta nuk mundet më kanë perfekte, po ti po më thu së është ashtu, apo më thu, ndërko unë e syna jetën që muj me ndryshu me gjanat bukrat, mirat, vogla, sa do që mundem, gjdo dit, e më tepër. Edhe e syna jetën sa ma të mitë njërë. Po ti arrin me një perfekcion që është nuk eksistan. Për mu po eksistan. Po nuk eksistan. Po tash njerëzit të cilët nuk e besojnë këto që jetë atyre mundet me qene mirë, atër është problem personal. Po ju e mirë, perfekte shëndrit. Perfekte, unë besoj që muj me bo jetën tam perfekte. Po, po qka do të thëtë për shëndritin perfekte, për mu nuk do të thëtë perfekte. A e gjithë qysh mirë bone, pra me ndoj që për asë një njeri nuk mundet me qenë që e perfekcionizme. Po nuk jetoj me bindje të tila që gjonat nuk bohen, edhe nuk me ndoj si ju Vlera që thoni nuk bëhet jeta perfekte, nuk ndryshon, më se banë, se egziston, nuk i kryoj vetës kësi limite asë njëherë, se jam një person që nuk vendos limite për kuzho, kam qaf me provu gjithë shka, eksperienca të reja, gjana të reja, kur është diqka e gabuar njeri u mëson, edhe kështu vazhdo një jeta në përgjithsi. Ndërka që të pytja planifikimi familjar apo karjera, sigurisht është planifikimi familjar, por që njeriu gjatë jetës i ka disa synime të cilat dëshiron me i arrit, e që ndoshta i nevojitet në kohë. Faktori kohë shumë i rëndësishëm, por që e vështirësëm pastaj planifikimin familjar, qysh ndoshta ma ka vështirësu mu, për flasë personalisht. Sepse gjithmonë nista me ato që ta kryje dhe qëto, ta bëje dhe qëto, ta bëje dhe qëto, koa tik-tak po ecë. Edhe mendoj që njerëzit të që bile-bile shpeshë më thojnë hajde mose i kryusha pet, i mrisha pet, krejt është okej, unë e pajtona, plotësisht që mëj me gjithë një njeri që të përkra dhe të mbështet, por në momentet të tila, unë e mendoj edhe anën tjetër që unë edhe partnerin tim në të ardhmen, duna me mbështet që mi mri synimet e veta, du mu ka një gatshëm që me mbështet familjen tem. Ne e dim që mashkulli në familje është një shtyllë,
pavarësisht ne flasim çdo ditë që gruaja është e barabartë me të gjitha, por që një mashkull në shtëpi është një shtyllë e fortë e familjes. E përmendi Lavi në kohën e re kur baba i vetë se i ka ndru jetë edhe e gjithë barra, i ka kalu Lavit. Apo jo? Edhe tash krejt këto përgjithësi deshte apo nuk deshte kanë me të kalu ty. Çka nëse planifikimi familjar të onë personalisht më gjenë të pa përgaditur? Unë nuk kam qef me jetu ndoshta një pjesë tjetës duke u mundu me imri do gjanat të cilat janë esenciale. Unë esencialet përdu me imri që në planifikim familjar vetëm me vazhdu për para që me mbështet një tjetërin për arritje profesionale ndoshta ose dhe karierë të mundshme për së cilin prej të dyve. Qoftë edhe të fëmijëve. Labinat, nëse ndonjëherë je vendosur në zgjidhje të tilla. Në këto përgjigje të profesorëve, ndërsisht debaton se është debat edhe mandej inkuadrohemi se cilë, mos i pret me përfundu. Se i harrojmë mandej çka kemi me thonë. Si, sepse në shumë raste tek ne shqiptarët, ai nuk mund me mbajt veten edhe merr qafë edhe një person tjetër. Po. Si krijohet familje? Si mund ta krijosh familjen kur ti nuk ke të hollat, të ardhurat për veti? Pikërisht. Atë unë nuk jam për me kriju me njerë familjen. Po, njerë ka krijuar karriera. E familjen e krijon dashuria, nuk e krijon parë. Sigurisht po. Po, ama kur nuk janë kushtet, nëse nuk janë unë nuk kam çfarë për shembull fëmia jam e vujton jetën. Atë zisranat janë puna është sikur edhe Kurani që flet, fars, puna është fars. Të zisranat është puna. Tani vjen po tash do me të me vrit më bu të pasur, me bu familja. Më falë? Tash, jo dhe shëndrite, duke që u pajtut, në këta që do të me qenë këgja mirë financiarisht, për me startu familja. Po, sot është jetë delikate. Unë e pajtojmë këtu, nuk ka kur gjotë keqe, nëse ti e menon me kriju një bazë, një bazament, që financiar ose jo, që me mujtë me i pas mundësit që në të ardhmen, fëmijët e tu mi shkullu në formën matë mirë, dorë, mësë mi mungu kur gjo, edhe partnerës mësë mi mungu kur gjo. Pa, nuk mundeni që të bazament të fuqishëm me bo bashkë me partnerën të një të gu? Mundesh, po unë po du me kriju njëherë vetë. The perfectionist. Du me tentu me kriju ato vetë, sepse jeta neve nuk na mbanë gjithmonë të bashkuar, jetë kur nuk i dijet. Nëse ju kujtohet shumë aherët me një debat ku Vali ka pas tonë partnerja jem nëse ka rogën e mirë shumë, unë s'kisha punu. A ka pas tonë që shtonë? Bile e kam të ndarë në rjetet mija sociale. Do më thonë, unë nuk nisna me qësi mendime, jetat përbalë me gjithë shka, dush me mendu edhe anën pozitive, po edhe anën negative. Tash, në qovë se mendojmë anën negative, një aksident kreti thjeshtë, mundet me të lonë qoftë ty me pasoja ose partnerën, edhe bazament të ku që ndronë askond. Që që dush me pas një bazë, që edhe fëmijët e tu me pas një mbështetje, do shta kjo vjen si pasoj që ne i mendojmë gjanat shumë afagjat edhe na kufizon, si jetojmë sot për sot, po jetojmë sot për 100 vjetë e ardhshme, edhe si arrim tani kreqëto, the perfectionist, edhe për që ato të vënon në aspektin që ti tenton me mri gjithë shka, se një pak stabile edhe qiftet që janë sot e kanë pagën ndoshta të përbashkët me neve, kolektan, kanë të njëta të hyra, por që e kanë edhe familjen shtesë dhe ne e dim me qka përbalen gjithë ditë. Ta shkjo pak për ta vështirëson edhe ty, ose për ta largon me ndimin. Po, në që kuptova në këtë rast, Labi, jenë njoftu me bashkëshortën të anë dhe pa pas këtë bagajsh të karierës, qoftë ka këndimi, qoftë nga biznesi. Po, për i bjenë që kanë arritë. Po, kanë zhitë. Po, që në Kosovë. Në Kosovë janë njoftu. Kështu që i keni bo gjatë periudës kju i pësë bashko. Do me thonë, e ke pas një mbështetje dhe bashkëshortën që ti me ubo një këngëtar shumë i sukses shumë që je sot. Një biznesman i sukses shumë që je sot. Falenderoj Zotin, gjithmonë Zotin. Sepse gratë janë shumë delikate, shumë interesante, është pak problem. Sepse gratë kanë qefë me pas burin offer edhe gjithmonë më kona aty. Po, moment se unë kam qëllimit e mija dhe vizionin tim, një jetën time, edhe kam qëllimin aty ku du. Edhe kur je aty regullë. Ama momenti që s'ka të hola, s'ka të hyrje, s'ka këto, problem, janë njësë problemi aty. Janë njësë, do të që shtot është dri prej
Ti e sigurum, por edhe pa të aksident, çka të duash, ti i ke gjitha e siguruar. Po. E shtu që nëse krijon ma herët familjen, dhe ti s'un të bajsh veten, dhe ki marrë qafë dhe të kon tjetër, ozo ma keq. Po dhe qarë është të janë. Po shkam pak në ekstrem kjo, se nuk ndalon jeta kur buen dy prend, nuk do me thunë që ndalon rruga drejt punës, drejt suksesit. Për çfarë arsye shtyhet? Është krejta ana e bazamentit financiar. Krejt është baza jo, nga njerëz dhe nuk të ecë, nuk e gjen personin i dalë. Po këto janë të bukura mu fol për në televizion. Na ishte kohën e printretorit. Jo, më fol në televizion. Unë mendoj që kur se gjen personin i dalë, nuk vjen kohë për planifikim familjar. Shka këtë pjesë në aspektin psikologjik, është arsye shtyrjes veç planifikim, veç financat. Edhe në fillim të me ditë çka po dojna, një po normal që lidhja mes dy partnerve që të kanë me kriju familjen, për derisa ata nuk marrin guximin me u lidhë nën mjeveti për shkak të gjëra të ndryshme, ka të bëjë me sigurinë. Ka të bëjë sa unë jam i gatshëm me ofru siguri dikujt ose me pas siguri, sepse jeta është në një farë procesi ndryshim të vazhdueshëm, edhe në lidhje me karrierën, edhe me krijimin e familjes, atë jetë gjithënë në një proces ku ti ndryshon. Dhe tash ndryshimi mjell friktena. Dhe tash pevrim në përgjithësi edhe na kur po diskutojna, na qëndrojmë në një farë pozite, në një farë zone të sigurt. Edhe për të sajë në zonën sigur, tash ke frikë me donë një zonë pasigur. Normal që me kriju një familje është zonë e pasigur, sepse nuk e din që ka me ndodhë me financat, nuk e din se si kemi siguru bukën e gojës, edhe plotë sanat e tjera. Mirë po, nashta, unë e menoj për vetën tam që lidhja kryesore me një familje, a që ka me mojt një familje, është dashuria që ata e afrojnë një tjetrit, nga dishmeria që ata me mbështet një tjetrin, aspektin emocional. Sepse nuk është që kam në abo shumë të lumëtën edhe aspektet materiale, pavarësisht që na kemë tendenca kryesore që ona materiale me pri njëtën tënë të përdeshme. Mi po zidon mos kur janë, kur është në pyjtje krimi një familje, atër na do të më posë parasysh se e do të krijojnë dashuria që na kemë njënë për tjetrin, mbështetja, përkrahja, nga dëshmëria me sakrifiku për njënë tjetrin, para se me e sakrifiku ato aspektet tona materiale. Sepse na herë unë e shëtë që dëshme se partnerët njënë tjetrit nuk besoj që do të me i kërku të mira materiale për me i kriju familje. Më thonë, okej, pa e postin i banes, edhe pa i posti një 10.000 euro në konto, unë nuk martohna me ty, ose kushtet të ndryshme, nuk e di sa ka me konë këni lidhje sinqert, ose qëfar konflikt është pëndodhin të këta dy partnerë. Që partnerët duhet me posë parasysh, se familjen nuk e kryon parja, po familjen e kryon dashuria dhe përkroja që ata kanë për njën i tjetërin. Shëndret? Më falni. Apo i duosh me këto, sepse të eshte të pjesa e karierës. Unë që ndrojt të pjesa jam. Kjo është psikoanalizë. Psikoanalizë, po. Zakonisht në jetë. Zakonisht gjatë në jetë, pavarësisht teorive të mira, praktika në zhgënjen. Edhe kjo që ndronë. Tash, në realitet, ku përjetojmë tani, Në qovë se marim shambullin tipik që Labi tha, nëse mund është me marrë në qovë dikan, normalisht që ti nuk e bënë martesën për me marrë në qovë dikan, apo guptojmë, e bëjmë përshka këse e kryojmë një familje. Por, është edhe kjo tjetra që shumica e njerëzë martohen për me hej gajle, kjo është tipike shqiptare. Ose mos me vetë në shpe. Po, mos po metë në shpe, e të tjera nuk po du me i paragjiku kërkan, por që ndodhen, kom dëgju shumë, edhe për ato edhe për flasë. Ka raste kur në rrethin tim shoqëror kam shumë miqë që kanë zgjedhë karjerën fillimisht, pastaj planifikimin familjar. Për mu shumë normale është nëse një djalë martohet në ka mosha 33, vajza 28, 7, whatever, që kjo rejnë, që kjo hapsir, përshka këse mendoj, në këtë mosh, arrijet një farloj bazamenti që përmenda në fillim, edhe një farloj shtyse që ata dy qifti të jeti pavarur. Nëse qifti martohet në moshën 20 vjeqare, tash, përflasim në këtë kohë ku jemi,
ai kam u majt prej familjes vet, prej babes e nanës, nuk kam e qeni pavarur financiarisht, edhe asgjo më tepër. Tash, a po e synoj unë qëto që nesër mi thonë babes tem, t'lutëm, a ki mundësi me më kursy disa para se më putu më shkundeti me gru? Është absurde, për shembol. Edhe existojnë këto gjana, kështu që unë nuk du që të gjana me ndodhë, edhe unë tentoj që edhe unë, edhe bashkëshortja ime e arshme, me i pas që do dy baza, që na me jetu jetën tonë të pavarur nga dikush tjetër. Për që atë arsye, zgjedhi karierën fillimisht, kur tham kariera do të tëtë që unë me pas një stabilitet në punë, në shkollim, në edukim e të gjitha, që me qeni gatshëm që të njëjtat një transmitu edhe fëmijëve të mi. Po nëse delë gjatë rrugës dikush që e dashuron edhe që mbase... Dashuria mund të me qenë edhe qysh në moshën 20 vjeqare. Po. Martesa, planifikimi familjar është një term krejtësisht që dalon prej dashuris që të përjetar. Po, të jendimje, mandi fillojnë edhe këtu rrugtime. Po, profës, mundësisht, si ka mundësi në naime të ketë dashuri me babajnë tim kur ka bon në 16, kur ka pas 16 vjetë? Sepse rrethanat në kohën e kaluar ka qenë... Ka qenë pak në mishën, base nuk i kam pas këtë hapsirën që... 16 vjetë, dhe më thëmë, 16 vjetë, shtaj ku ka qenë kam dalë këtë botë. Atëherë kanë qenë... Atëherë planifikimi familjar ka qenë i domëzdoshëm, se ka qenë natyrë tjetër patriarkale. Atëherë femrën e kanë qute burë pa e pyteqë. Kështu që nuk ka pas, po menaj, ide që pëmartohet, nështë adhe ka shku të burri. E ka pas ide në kryimit të familjes. Po, nuk ka pas ide të zhvillimit në karierë, se ka qenë edhe zhvillimi në karierë, ka qenë shumë i shtirë. Po, prosëm një kohë tjetër, ta shkoha jo nështë një kohë moderne, e zhvillimit teknologjisë, e zhvillimit shkencave. Nuk e në ma të jetu një kohë të kalume. Po, pra. Mirë, po, normal që nuk du të me utu qatë shumë e kryu një familje, dhe du të me dho për parësi kryimit familjes para karierës. Së përdo menoj që kryimi familjes, dashuria që kem njënë për tjetërin, sidomos partnerët, qatë afërsin që ka njënë për tjetërin, aja kom i ndihmu pasta edhe në karierë, edhe për gjona tjera me arritë. Që edhe aspektet financiare. Sëpse aspektet financiare, puna... A shto doza vështirësis? Mund shtohet, po të ke fundit lidhja jun, dashuria jun, pe i vështërësive ka mu varë. Sëpse nuk do të dashuri vëshmirë, dashuri do të edhe keqë. Të ke funit, na kena mështë fidu. Unë me dhe që njeri nuk ngijet kur. Po ka shi vështërësive, a mendojnë që mundet me qenë edhe një letësim, kure kejtë kanë në këkra djatë dhe që mundet me të ndimu edhe me të shty drejt karierës? Unë këtu përbes e kam hu besimin, nuk besoj që mundet me qenë një letësim, edhe nuk e mendoj që me qenë një letësim, sepse natyra të tila të njerëzë që kam taku, ma kanë kriju qatë bilje, edhe shumë fështirë më ma ndru, përshka këtë eksperiencës, kur gjë tjetër. Mundet me qëllu një person që të shtynë shumë për para, por kjo është një bindje që shkriju nga eksperiencët e kaluara, që karjera aty ndalohet në momentin që ti e takon dikën. Prapë është proces që s'kime pas qare pa hi. Jo, të tregoj një shambu dashtë, së zdashtë, ajo mundet edhe mësë mu bo, po a është ajo qëfar njeri u jeton? Jo, njeri u jeton për me pas një familje dhe për me pas një trashëgim, një trashëgimtar, edhe unë edu që atë krimin e familje, së nuk jam për mësë me kriju një familje, po unë kam qefë që familjen të më kur ta krijoj jetoj me bindjen që fëmijëve të mi mësë mi mungu kur gjo, po edhe bashkëshortës ta. Të tregoj një shambull, para dy dite të bisedu me një vajë që puna në regji dhe ko me umartu, edhe i thash, apo ki frikë tash, se të ndryshon jeta puna, tha për di kur du të më krymë të kune lumë të rështë që i kësh franu që është sfidë dhe pak ndryshem, e shë ndrytë s'kina qare, di kur pa e nërë këtë. Sot dhe që të shtyllë, ka me ndodhë. Nuk shkojnë të që të lumë të rështë. E për shëndesim të rëntinën për ndryshem. Por ime, në të nafton ka në gjëgjë, i këmën papare. Qarë deklarate, e posë le abinotin papare, është g e du fejën islame, gjitha fejët, por islame jam musliman, është farz martesa dhe në Kur'an edhe Zotit thot që sa ma shumë, dhe thot martoni dhe kryoni fëmit, kryoni. Kryoni sa ma shumë, është që edhe aj që është i pa martuar, derisa nuk martuat është kuqa haram, dhe thot, si pas fejës islame, sa kam ledzu dhe sa kam ledzu i ligjeratës
e du, jam një që e fali 5 vaktet, kam shku shumë herë në qabë, ashtu që edhe që muzika, edhe që muzika fetarisht është deri diku i ndaluar, se aty tani mos tim të pell. Por ta them që si pas me, sa kam dëgju ligjëratë, që sa ma shumë njeriu që nuk martohet, është ma shumë haramin. Por pasi po jetoj në Zvicër, dhe duke parë dhe Zvicëran qysh jetojnë, dhe si kanë kriju karierën, unë mendoj që mas pari duhet me kriju mushkullu, duhet me kriju karierën, një bazament shumë të fort, dhe tani me kriju familje. Sepse edhe them edhe këta. Ai që ka cenimin me arrit diçka, e arrin, sepse unë ja kam nisë me 2000 euro me vazhdu me 2000 franga, e kam marrë një shokut në ora 12 natës, edhe sot e kam një lagje 161 shtëpi, për 3-4 vjetë. Në thëmë me 2000 euro ja kam nisë. Ai që ka cenimin dhe ka guxim, për Zotin duhet me pas guxim, sepse guximi është bitë gjitha. Po. Edhe ka me arrit gjithmonë në karierë. Flasë edhe pak të familje dhe karierë, po. Sigurisht që Elena në shumë gjanat, Elena në shë familjen por që gjitha, për këtë stabilitet familjare banë, krejt. E, bo edhe për vetë edhe për familje, sepse kam qef me arrit atë qëllim. Pa tjetër, po normal. Janë unë i kam thonë familjes teme, a do një të rritë shpia, a do një me arrit. Ështu që nëse do një me arrit, kjo është... Kjo është rruga. A mu atalet... Një 5 vjetë, për them që jam falë, jo. Po e 5 vjetë jam burkë. Po ka sakrificat që bëhen për arritjet personale, duhet më respektu edhe nga antarët e familjes, sepse fundja të mirat që i përfiton në këtë rast, labi kanë me i gzu familjarët e vetë, se nuk është që ky po i bën veç për me përmbushat vetën, po për me përmbush të mirën qoftë materiale, po edhe mirëqenjen në familje, që mësë me pas, qëre, unë mendoj që çdo familje e cila e ka pengesë, jo pengesë, po e ka dert mungesën e të mirave materiale të parës, kanë me jetu gjithmonë në ankth, në depresion, në stres, gjitha këto gjëra. Po jetojmë qitë kohë, se jo për diçka tjetër, jemi të jetu në qitë kohë që është shumë dinamike dhe është shumë stresogjene, edhe tash në qoftë se ti e krijon një familje dhe të vjen shpirtin fyt prej kredis, qiras, gjanave të tjera, të cilat ti nuk e mujt mi mri, qoftë me pas vetja jote një shtëpi mbi kolëm, shtëpi mbi kolëm, kolëm mbi shtëpi, që ko kruzat që aja... E bune, u konvirojnë, që kja u konvirojnë, që kja dhe që e rikrej shëndrite. Edhe nëse nuk e arrit, mi asiguru vetës një vend banim, pa qira, po tham, me të pas tanën, ta shu labi 160 shtëpi. Për shkak se kjo është një investim shumë i madh për këto, por për të arriturat e ti, synimet e ti që i ka pasur. Nëse më lejohet, para me arrit diçka do të jesh i sinqert me veten më pas, me trupin tënd. Patjetër. Do të jesh i sinqert me atë çka e shet diçka dikujt, por më ia rregullu mirë. Mos më gënjy. Jo në orë 8, do të them ti më ke ftuar në orë 8:30, por prova ka në orë 8 sa e pash. Unë erdha 8:15. Po jo një punëtor me anisë punës 8 edhe marrë 8 të gjysë. Po. Nuk shkon ajo, se unë e vllahun tim, unë e kam punu dhe sushi. Po. Fabrik, unë e vllahun kur kam qenë shef, unë e vllahun tim e kam ek 3 herë ku mu ka vënë 4 minuta. Ka punë, ja, nuk ka punë, është punë. Disiplinë. Shoqënia është shoqënia. Do të jesh i sinqert me shtetin. Patjetër. Sepse Omeri thotë kështu. E kanë ardhur shoqënia, më falni, i në tem tjetër, shoqënia me pyet. Edhe mu, domethënë me pyet ato. Edhe ai kur kanë ardhur te Meri, i ka thënë për çka keni ardhur, për punët e shtetit apo punët e juaja personale. Okay. Jo, për punët tona personale, prit analist çirin e shtetit. Okay. Nëse ti han shtetin, nuk pagon ATK-n, nuk pagon këto. Pa e prish asfaltin. E vjen rrymën kësaj sepse. E vjen si mendon, si ecë shteti. Do të thotë nëse je sinqert me shtetin më së pari, që është baza, e vërtet, je me veten. Të suksesi patjetër në fund. Po. Kam e arrit. Edhe prandaj unë kam arrit sepse jam i sinqert. Edhe me qenë se jam i kënaqur fare me mjeshtrat e Kosovës, disiplina është ndër zero. Ash ka të shkon falë. Po, kjo ekziston te na. Kujdes, e mora fjalën. Te marr vesh një telefonat që ndër para se më fol sepse e kam vrejë që çdo ditë freskë kemi filluar me Ramazanin prej 9 gjysë apo janisin me ndarje telefonat. Po, se po flajm pak më shumë. Po flajm pak më shumë. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Nita edhe për ty. Çu shekeni ditën sot? Mirë, faleminderit. Ju përshëndes krejtëve. Faleminderit shumë, edhe ne të përshëndesim. Nita, çka mendon për temën? Faleminderit. Shumë faleminderit. Çka mendon për temën këtë rast?
Kështu Dilara e mura guximin me telefonu edhe për qitim. Ne presim. Shumë rapa në kohë, dyqysh, dëndjenja mi keniri shfaq. Sa, të rdosh me sakrifikun dhe njërën prej këtyneve për me marrë vendime? Sigurisht, për du mi thonë shëndritit, në shumë raste që për full për pajtona, për dhe dësë për pajtona. Hajde, në cilat s'po pajtohesh. Seriozisht, une e këmë tregu edhe në misione tjera që jo martu në mosh tre edhe normal që ka po sakrifica, po në shumë raste martesa është edhe dyqysh si shkollë, si edukem, si të mësan gjithë shka. Mas pari mu për vetëm kam su qysh në shumë raste me falë ma shumë, si do mos prej që i këmë bo fëmin, me falë shumë a shumë edhe durimin, me pas taman, kështo. Po du me njës me këto që po thotë shëndriti e me kriju familje. Shëndriti në dy vitet e para të martesës, do me thonë kjo ka qenë para që gati 13 vite. Në dy vitet e para kemi pas një jetë shumë të mirë, jemi knoqë. Kur kemi mendu me bo fëmi, do me thonë, mas dy vite, ka qenë atë një pëp, ndërprejmja, apo dhe në që të qka me bo. E që ta është qka ndodhë, një ndryshim kështo njetë. Edhe sigurisht, psikologun së të gjë e den që mas lindjes gjdo gru, mës të them gjdo e dyta gru, e pësën një farë krize nervore kështo, që qka me bo tashë mas. Apo dhe e ka një farë brengje, po që apo du mi thonë shëndritit këto, kur e gjenë personin e duhur e kinë kra, edhe të përkra, edhe e kumë përmenë edhe dje që partneri jam, du me thonë burri jam këtë rast, o shumë i lidhën me fej, edhe qa që e ka një farë qëtësie që kur nëjë është me full me ta, apo din, su ti e kretë bota është në regullë perfekt. Qa që diqysh e ta për cjell një farë qëtësie, një farë rahatie në shpirë që gjithë shka ka me konë okej. Po, edhe po besoj këto e ka transmitu ma ndaj edhe të kjo të familja. Normal, normal. Bas lindjes ka ndohë dërshime, po shka? Po, po, në bas lindjes. Kjo është formu triada, për triadën fletë profa i ndëruar, sepse ka djeni shumë shumë se unë, psikologi triada. Po, edhe, po du me thonë që e këmë përmenë edhe një emision tjetër, tash, për shamull, nëse qika ose gjallë jam kishë pytë për martes, do me thonë, nëse i shpajtë me mëngjimet e mija, e këmë thonë edhe një herë, kur asë njëherë s'kisha doshë partneri që e kanë kra, mus me qenë me një punë, një 10 milion euro në bankë edhe me një shpi. Pse këmë thonë këto, veç pe i përvojës tem që mus mu përbalë fëmija, jam do me thonë me veçtërsi që i këmë kalu one. Ta është fatmirësish do me thonë në karjerë kur po bjen fjolla, unë nuk këmë posë mundësi para 12 vite për shamull me vazhdu në fakultet. Se ka qenë gjithë shka me pagesë. Ta është ka orë mundësia shumë e mirëvish, a dënë mu shkollue. I ki, qka ki me paguru këtem, pak diqka dëshpenzime, edhe ta është i ki shumë lecime për me kriju familje. Nita, falinderit shumë që ishe bashkë me neve. Gjdo të mirë, kalu shimin. Përshëndesim, miru po apshim. Për marim edhe një tjetër, pasi që është në rrath, edhe desat e bëngajt e regjia, pas taj diskutojmë në studio që më smender prej bisedën në ndërko. Regjia, kur do që është gati telefonata, ma bëni me dje, sepse po i lojmë me prit pak si shumë, po që kërkojmë falje. Nuk po mundemi me ndërprejnë base krejt në gjyst bisedën që jemi duke realizu në studia. Pra është tema planifikimi familjar dhe karjera, ka shi njëra tjetërë, së adim të menagjojmë, ose në base nëse vijemi në një zhjidhe të tjilë cila duhet jetë e para. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, zotre Besnek. Si e? Mirë mëngjesi. Mirë falem djerit, mirë. Qështë e geni zhjitën sot, si është Zvitra sot? Shi është. Kam dollë jashtë, se cigareja nuk pjetë mrejë. Kur s'ka rashe i të Zvicërse? E kemi edhe një tjetër nga Zvicëra këto, kështë që... Mbje mirë, fatë një jakuptojmë botën një tjetërit. Po, që ka mëndonë për temën, zotëri Besnek, planifikimi familjar dhe karjera. Ti na ke tregu edhe në emisionet e kaliume që bashkë me familjen tashmë e zhvillonin një karjerë së bashko. Familja është gjoja ma e mira që mund të egzistoj që tjetë motiv për gjithka.
raport me qift, me bashkëshortën, fillimet, tash me fol para jush si femra, mund një mirë, po është qartja e sigurisë. Biznesin që unë sot e zhvilloj ka qenë se realisht karriera është barë. Është barë e madhe, nuk është vetëm se si me qenë figurë publike. Mirë, po sigur se ju, prandaj unë ju vlerësoj jashtë zakonisht shumë. Faleminderit. Ju keni një shkollë, tendenca me u bo i famshëm edhe pa po cilë një, dhe mund ajo nuk besoj që shumë me vlerë. Mirë, po Tenat po funksionon, di që shumë me mujtë programin e ju i të mëngjesit, me qitë në rombje, e kësha bo më njërë. E kështë po audiencë, shumë që kusë më në qështo. Unë, kur kom fillu biznes, tam drejten, unë e kam po me fillim, gruaja ime ka qenë kundër. Jo qashti që ka qenë kundër, mirë po, qashti e sigurisë, mos, edhe ka qenë ko për me e pas lufte, edhe i duke vitja sigur i ma stabil kër e din rogën mujore. Përëndaj po thajmë është barë, mirë po dishka kër e banë me qef, edhe shtresi, automat. Unë bile kër diskutua qashti, më falin që përnëroj temen, mirë po, e shtresit, po Zvicra, Gjermania, Austria, për lidhë me karierë, mos me pas pas shtres nuk ishin këtu ku janë. Edhe mos të qenë sinqert, ata më falë që ndërprova. Absolutisht. Mos të qenë sinqert, Zviceran dhe Europia, mendoj edhe Gjerman, nuk ishë ra shi çdo ditë. Ata e kanë bere qatë, janë sinqert ata. Po, kanë shi, kanë ujë, kretë. Ata vetëm nuk tojnë, laj, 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 se janë ma musliman, sepse me jalon i Shqiptarë, më falëni, me jalon dikuj në qeset e baneses, kur vjen katastrofë. Me jalon i Zviceranit, qikon edhe lullet edhe kretë, se ata nuk din as me rajt, as me gënyu, janë principel, e dojnë shtetin, e dojnë vetën, e dojnë kushijun, e dojnë çdo çka. Më vjen mirë që janë sinqert me kryer. Këtu sene, se ka njerëz që japin mendim, por shoqërinë zvicrone a realisht nuk i njohin as dy zvicran. Unë njoh më shumë, përgjithsisht edhe prej zvicran vetojnë, mirë po, sigur që thash, karriera është barë, se për nëjshë qartja e parës, unë mëroj në rrethonat sot që ekzistojnë, nuk është më problem. Atëherë ata që nuk mund me jetu dinjitet që më po flasë për në Kosovë, ata ka një problem. Se qifti të dytë të paktën ka një rrugë mund me morë. Po, Zotri Besnik, në këtë rast po flasë qka i këshit këshilu fëmit e ujë nëse ishin vendos para një zgjidhe të tjilë. Karriera apo planifikimi familjar? Nuk e di, të më drejtë. Qështë e kështë thonë mi rëndit, në basë, se të dyja shkojmë bashkë paralel, po qështë me rëndit? Familja, se familja unë nuk besoj që të ndalë. Ali, pëse përshkollohemi i që dhe përkryhemi njerë familje. Të dona përshkollohemi për me arrit dituri, për me arrit të sukse. Sepse ta është po besoj që shumë pak ka njerës që martohen shumë tri. Pëse përshkollohemi po bomë si, edhe po kryojme njerë familje. Për shka po shkollohme, për me kryu karjera, po. E në bas karjeres vjen, vetë veti ju fjalla, familja. A mu nuk karjera së përfëndon kur? Sigur se familje, do mëna, nuk përfëndon. Unë, edhe unë jam atë mirin, jam atë më bëhet 25 vjeq, mirë po e ka edhe unë pozitive, do mëse unë tash nuk jam i lirun, pe më falë, po e thamë se jam morë shumë e fmi, mirë po prej pamperësave nduar e qërë tjera. Po, tash i kina një mosh të rritën. Po për të shaj fëmija ka me gjithë një gru që mundet më marrë me qatë të pampirë sapet. Kështë që për qatë arsye, unë mendoj se për ndërprej qështu, unë mendoj që fillimisht është krimi bazamentit për ata të cilët ndoshta nuk e ka një bazamentit qështë përmenda gjithë emisionit, pas taj krimi planifikimi familjar. Në qovë se ky bazament egziston edhe nga pararsit, atër normal, lishë që zgjidhja e parë që ju shkon dërmend është planifikimi familjar. Zotrin Besnik, nëse e kemi endur në lidhje, faj? Unë nuk ju marrë, latëmi thomë drejten, në takoj shumë njerës, të mdojnë mje po me lonë ku orën me ecë, familja është shumë rëzishë, unë zbisoj që ndalon në qashtin e karierës, thome, cilën ti me përkushtim. Po, falimderit shumë, Zotri Besnik. Falimderit. E shte knaci. Ditën e mirë. E përmbylli prave me këto që familja shumë rëndësishme dhe që nuk ndalojnë me realizu asë një projekt tjetër apo karjerë.
Po më pëlqen, sepse kemi mendimet ndryshme arber në debat. Po, kemi njerës shumë basi janë primar në familje, ndërsa kemi të tjerë që janë primar në karierë. Po menoj, se tash kure përmena dhe stresin edhe problemet në shëndetin mendor, janë shtu shumë a shumë. Po. Arsia pse janë shtu shumë a shumë, sepse e gjithë bota është fokusu në anën materiale. Edhe nëse na po diskutojmë më herët bota në anën materiale. A do të ish dashur mos sill nashta, nuk ish dashur mos sill sepse ajo na ka prodhu kundër efekt në shëndetin tonë mental. Na nuk kemi në rahat dhe nuk kemi qetë. Për shkak na po mendojmë qysh me siguru shumë të ardhmë për fëmijët tonë, qysh me siguru aty ne që ata më u kënaqsh me gjithë ato gjonat materiale që unë i ofroj dhe harrojmë që shumë e rëndësishme për fëmijët tonë është prezenca e me ato. Dhe puthjet që unë më i ofru dhe lëdhatimet që unë më i ofru fëmijës tam. Që që si prend, na jemi të fokusu në kohën të unë moderne, që unë do të siguraj atina shumë sene që janë në aspektin material, edhe nuk e ushqen atë anën e tyne mrenshme. Atë përmbush shkurtimisht aspekti si material, brenda? Mo gjithërë më ka pengu, pëse printe mi kam përnu dhe më kanë lanë shpe. Mi fata se kam pas qare këtë punë. Tash si fmi, unë e kom dasht dashni dhe prezencën e tyne, nuk i kom dasht lojnat edhe këtë ato të mira që ata mi kanë dhonë. Po normal, a ka ndihmu aja familjen tonë, po e ka ndihmu, sepse janë përpish në formën e tyne me kompenzu atë pjesë, që që edhe na du të me pas për asysh me bon, ashtë një balancë. Mirë po, jo mu përqëndru shumë në anën materiale, sepse në duhet me njekë rjedhen e jetës, dinamikën e jetës, sepse maherët e përmenën edhe Freudin, psikoanaliza në realitet e ka thonë hajde me gjurmu të pavetdijshmen ose me analizu gjonat. Mirë po ma vënë kanë orë shkolla tjera, pas taj të trajtimit psikoterapeutik, edhe për shumë si gështalti, dhe shumë e rëndësishme për neve është me menu këto dhe tani, se sa me menu që ka do të ndodhë në të ardhmen, sepse kur jemi një peng të kalu me stonë edhe frikë nga ardhmja, në nuk jemi rahat. Kjo e prish balancin tonë të mrenshëm, e prish shëndetin tonë dhe nuk në lënë rahat. Anët materiale na jena fokusu shumë, nashta do të me reflektu pak edhe mu përqëndru edhe në anën tonë shpirtnore, ose atë qëtësin tonë të mrenshme, që janë ndonërë ma shëshnore, dashnia, mirësjelja, kjo po përmen lobby për shumë edhe sinceritetin, koha që i kemë për njënë i tjetërin, edhe norma tjera shëshnore që në mu në mi kryu. Dhe ju ato me përcaktu jetën tënë për shumë ona materiale. Sëpse na me pare mund të blejmë vetura, mund të blejmë shpia, mi po nuk mund me pare, nuk mund me blejmë dashurin, nuk mund me blejmë respektin, e plët gjana tjera, plët norma tjera shëshnore, që na i kena pjesë të familjes tënë, nuk mund me i pasë për mes onës materiale. Ljabe, atë përmbush vetëm aspekti material, për shambull, për gjithësi po flasë, jo ty personalisht, po ti si e mendon. Nëse na mungon kjo pjesa tjetër, koha e qmuar me kalu me njerës të afër, me fëmijët, me bashkëshorten, me meqt? Tani, unë kam shumë mungjes shoqëri që nuk isho, kam mungjes shumë familjen time, nuk isho. Tani, mungojnë gjitha këto, po ta them sinqerisht, në fund të fundit, nëse sot është, nëse nuk je të ardhur, nuk je paraj, as gruja, më duket as, kërkush nuk dënë. Pediku më dënë. Pallaj nuk dënë. Po sakte po. Po shazotin pas nona, pallaj po. Nuk e kam plenë një shtek cingare me veti, ajrë posh do javë se utoj, vikend këndoj atje, gjatë javës jam këtu. Kje haru? As kafe, as kujtë s'ka. A kuptanë, sot është jetë asisoj. Ta është në anën fetarike është familje, familje, familje. Sigurisht që është pa familje, s'ka jetë, sepse ti jetën për me kriju, diqka. Por, unë mendoj që karriera du të me punu shumë, du t'i eshi sinqert me vetën, me atë shtetë ku jetën, me shoqinë, me këndi rishë, mos i eshë gërnjështarë, edhe kur i eshi sinqert, karriera du të të ardhëmja vjen vetë vetiju. S'ka, a i njeri që mundohet shumë, nuk ka shance që në fund mos me ardhë ajo... Po, shpërblihet mundi me një fjallë. Pa tjetër, po. Po e marim një telefonatë dhe pasaj përkallëm të kjo të dë. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Vjena. Si e sot? Mirë, mirë, si qdo ditë mirë. Më vjenë shumë mirë. Vjena, që ka mendojnë për temën, planifikimi familjar dhe karjera? Sot dimi menagju të dyat bashkë edhe nëse vijemi në një zgjidhje mes të dyave, cila kishë me qenë base primare? Kjo është mi dasim i vra. Se dhe parja, pare, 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 si ka thonë Hoxha, s'mun është mungime to. Ato, ka një herë dhe qojnë humnerë parët, t'u nga,
Po? Po, kështë normal që shpijën kur ta ndërtojsh, ndërtojn prej fillimit, jo prej ulmit. Po. Edhe me kohë është mirë mi ba dyjat. Po, a duhet mba se një unën me lumë pak mohen, është në këtë ras, si që thash, shëndriti, karjera, mandej, pasi që te bësh një stabilitet në karjerë, fillon me mendu për planifikim familjar? Apo po, së të mengon kur gjo planifikimi? Karjera nuk përfundon deri sa t'jesh gjallë. Mm-hmm. Po. Ti edhe karjerën edhe familjen mund është mi maj dyjat. Mm-hmm. Nëse bja ke dhonë vetës një plan tjetës, e ki një plan tjetës, atëherë mund është mi ba dyjat, mund është mi arrit. Dyjat, mm-hmm. Si po thëtë labi nëse s'ki parës do nësë gruja, si, në ato nga mas gjana materiale, na e kena hupe dhe vlerën e njerësimit. Po, e mendojnë që në basë është këthy që të shkanë këtë aspektin materiale dhe shikohet pak edhe karjera dhe bazamenti që e ki. Si kur a gjallar të mi që janë martu me një dhomë 5 veta, pritë se po martovi tjetër, kush mja po? Qysh, edhe njëherë, më falë? Spekuja pak se. E tha, po edhe nëse martovi... Jo, labit një dikush familja, një pjesëtari familjës të një shumë mirë edhe për që ata për thëmë që gjanat materiale janë materiale. Të njeri, kërkush kur të afrohësh nuk të vetë se sa pare i ki. Po të akshyur karakterin... Valla... Kjera po qatë të këtytja këto që po e po robota. Unë e kumë stonë dhe vetit marë se na jena po robota. Vjen, vjen e Mozartit, a din e historinë e Mozartit. Unë du me ditë njëherë historinë e Kosovës dëmë, tani e di edhe ujë në mësuat e Mozartit e... Nuk e djetë vare ku është sot, kurse këtë Vjena jetojnë për Mozartit. A di pse e kanë vra? Po se dhe që tjetë kjo... Vlera i buni disa pikë pytje që momentin kër e the që e shikon pjesën e karakterit sot në kohën ku jetojmë. Unë e kështu jam, kësi njerë jam. Po. Unë e kretë. Është shumë e dhimshme me thonë, është shumë e bukur me dëgju që është me... Po ka ndryshu shumë. Se edhe mërgjimtarët sot, këshyren vetëm për anën materiale. Këshyren, e keni përjetu vetë, jeni mërgjimtarë... Unë e para se juve me aptit gjendjen, që shekjeni, qëfar njerëzini, unë e ju kumë kështu për mes ekranë... Nuk po du me nda tabore na ju anin aknina, po po du me thonë, njerëzimi ka arë në pikën që... Pa të mira materiale e vështirëson jetën e njëni tjetërit edhe kështu lindin krisit ma të mdhaja. Të tash në spothojna ka me të lanë veç pëse s'ki pare, po kanë martë konflikte, lindin konflikte, pëse s'po ndodhë kjo, pëse s'po ndodhë kjo, pëse nuk po ndodhë pushimi, pëse nuk po ndodhë kursi i fmista me shku në piano si filan fisteki, lindin konflikte përshka këtë kushteve jo të mira ekonomike. Po shëndritën nuk jam të thonë për tokë me pasë ekonomi. Ojo, po flasë kështu në përgjësita, se nuk po bazona në mendimit tënë, sepse se cilje ka mendimin e vetë. Por që prapë se prapë, parja të parja silët. Të mua vetit prapë qënë të parja. Fatkecisht, shumë kesh. Po, edhe parët e shumë të sjelin konflikte. Tuk shalut, unë e kam shumë njerët që janë shumë të pasën, po në mërënda ty në ka shumë, nuk po thamë për krejtë. Po në mërënda ty në ka shumë konflikte, atë shumë ka konflikte që sot me ndonë me vetën e vetët, ma mirë vetë vrasit kisha ba, ose mësta kisha pasë që të pasuni, se qka është të mba vakimu. Komër e njerës. Po, shështë e mbarë që shdi me mena gjumë, sikur kur kam pare, sikur kur s'kam pare. O, në? E po mirë, parja s'ko ka gjithë shka. Sa duhet me pasë për mukon gjithë shka? Prapë se dina, se s'ka ku fi. O, jo, o shëndret, mos t'i qesin pare para njerëzimit, jem të thonë. Po, mos t'i qesin dhe shumë bukur po t'inglanë. Por, realiteti është që pare t'janë para njerëzimit, që t'o përflasim. Fatkecisht. Fol, se të dëgjujem. Po fatkecisht dhe, po thamë... Po une jetoj në Vjenë, edhe luksin që e kanë, disa njerës, une kisha mujtë me ba para tyne. Po une këm shku në hapat sigurt. Po. Në hapat sigurt këm shku. Nuk këm shku, se thoi një fjallë, hoppa, pa... Me këty, që thoi dhumin pa ba... Me këty tri shkallë pa ba hop. Po. E, tani bjen nuj, që ajo është
Vjena shumë, shumë e hapa të sigurt. Shumë faleminderit edhe një herë që u lidhe. Kënaqësi. Mi vjen mirë, ju përshëndes edhe ata që janë të agjeru, Zoti ja pranoft agjerimin. Amin. Faleminderit, shumë faleminderit. Vlera dhe shëndret e diskutum edhe me Arbrin këtë rast edhe me Labinotin që andryshon mbase kjo pjesa e aspektit material edhe çështjen emocionale mandej atë përmbush në aspekte emocionale veç çështja materiale. Jo veç çështja po gjë ndihmën. Unë mendoj që realisht... Brenda, po mendon që të përmbush. Po normal. Okay. Unë e kom thunë edhe në debate tjera që paroja e lehtësoj njërë zakoneshëm jetën, ti ndoshta mund është prendve to mja bu jetën shumë atë letë, ku ka përmbushje matë madhe nëse te indimon prendve to, që realisht e ndim një bashkë ndajnë tyne, ose ndihesh keq edhe mund është më shku një udhëtim, më relaksu, këto e në gjitha përmbushje emocionale, unë gjithmonë e kom suportu idejnë e të jetuarit mirë dhe me paro. Asnjëherë nuk e thëm që... Perfekcionizmi. Ama jo, perfekcionizmi, se ta shpritshmërit, e tha dhe telefonusja që edhe kur ki paro, ki te loshe, po dhe kur s'ki paro, ki te loshe, shtu qapet, ma mirë me pas paro. Edhe te loshe. Se mi linda kishtu, ma mirë me kojnë lambo, se kam ja. Ta shprit edhe kjo e cope e Vlere, së dhe shkon viral në TikTok. Jo, jo, ma mirë kam ja me kojnë. Në lambo. Na mujna këtu me thonë teorit bukura, fantastike, me t'inglu bukur në ekran, por që ka shumë familje, që shkak të ndarjeve e kanë mungesën e të ardhurave. Sepse e thash ma herët konfliktet pse lindin. Lindin për shkak të mos përmbushjeve edhe pritshmërive të cilat i kanë nga njëni tjetri. Për shembull, nëse gruaja në atë rast, ose burri në atë rast, për marrë gjithë, që kjo hitë së më pëqen që e marrëm shembull gruaja, për marrë shembull burri, nëse e ka pritshmërin që gruja ti me a plëcu kushtet, për shembull, vetur, telefonin më të ri, pushimet më të mira, luksoze, veshjet më të shtrejta, ose veshjet cilat i ka qefë, s'po du me full tash me terma milionerski, po është ideja kur nuk përmbushën njerëzit në anën materiale, kanë me lindë konflikte, si rrëdoj normale parave, se më kanë ato pare të shkreta, ato i banë kretë senet. Po, a mundësh me u dashurru të dikush veç pse ka pare? Po, ka raste, Dilara, na nuk mujna me jetu me symbjullur edhe me thonë që s'ka. Jo me symbjullur, po që... Ka shumë që e bajnë vetëm për qështjet parave dhe është... Po, është dashurri, mandej, nuk është dashurri. Po, qëfar dashurri e mëra, është dashurri ndaj materialit. Por, dashurrit e bukura janë ato dashurrit të cilat lindin, që thonë, pa e ditë backgroundin e personit që akon mrapa, unë na po flasim për qka u bo esenciale në këtë jetë dinamike. Esenciale në këtë jetë dinamike u bo parja. Në më thonë, cash ball, shumë cash, por që pa pas që ato pare, ka më të rritë stresi, ka më të rritë debatet qoftë në konfliktet në shoqëri, tensione, gjithandej, por që kjo pëndodhë realisht, është diçka e patjetërsushme. Unë shumë do doja që këtë pare të shkretë kushdo që e ka shpik maherët me shtypë më shumë, mësë me pas bo, se kur është kriju, paraja është bo për mes një letre këmbimit që pëta e pun të qitë letre ma e pëti mu qita, në këmbim të një gotë e diqka, mes dy personave, i ka pëlqy një nga gotë edhe ka thonë taja, po të jemi jepë mu diqka. Se maherët nuk ka qenë paraja, për ka qenë forma e shkëmbimit të gjana. Po të jepë, po të jemi këty diqka. Më pas e ka kriju letrën që të jetë kjo letrë e vlefshme, që unë për mes kësaj letrë të marrë të mira materiale, se janë sosë, gjanat që u shkëmbejshin. Edhe prej atyshit ka lindë parja si faktor i madhë botëror. Edhe prej atyshit na e kemi hup anën tënë shpirtënore, anën tënë të mrenshme. Edhe konceptin nështë ta në herë edhe për dashurin, për përcaktën parja. Edhe jo aja ndjenja që na duhet me pas. Që krejt na po funksionojmë me mendjen tënë, pa e fut në përdorim aspektin tënë të mrenshëm, ose ndjenja tënë, ose emocionet tënë. Kjo është diçka e keqe, është edhemshme. Nashta du të me reflektu, nashta du të me ndryshu qëtë pjesë.
paktën partner të ri, me pas parasysh që lidhet e tyne, në kriju në bazat dashnisë edhe ju në bazat aspektit material. Po, qëka dishtë edhe me shtu shkurt, Dilara? Po, se kemi vëdi telefonat të prit. Më pëlqen shumë Labinoti kur e përmendi pjesën e sigurisë në shtetë, për shumë në Zvicër. Kjo e ka të sigur të jetën, fëmijët e tij kanë të siguruar jetën, që edhe bashkëshortja të gjithë. Në Kosovë nuk është kjo mundësi, për ato këtu ka evolu që kjo pjesa e interesit material, për shkak se të gjithë po e sinon një jetë të lirë financiare, dhe të pavarur dhe mësë me i mungu kur gjo. Që për që ata arsye ka hu për që e ndjenja e brendshme e njërzi lëkut këtu të vendion, e jo jashtë, nështëta ka jashtë rastet të njëta, apo ndështëta e në më pak, sepse atje shtiti i përkra dhe njeri unë që nuk punon, këtu nuk të përkra kërkush, me thonë shkurt, këtu asë qëndë nuk hajnë nësë s'ki pare. Është shumë jetë e fështirë. Dinamika jo në jetës, lidhje tona, ndërveprime tona, janë shumë atë shëndeshme se sa të Zvicrës. Nëse shkon Zvicrë ti shën e pra autobus aty flajt, nuk është që kanë ndaj ndërveprim shumë të madh, do të punon edhe çtu në dillën, çtu në veç, po se vetë ti dhe kimë familjen po për punon edhe këtu rap. Ai unë mendoj që ne si shoqëri jemi më punëtor se çdo popull në botë. Ne jemi punëtor, jemi shumë punëtor jemi, sepse të gjithë shqiptarët në vende të tjera e kanë treguar veten. Ne nuk e dojmë shtetin. Po ne nuk e dojmë shtetin. Ta them vetëm me shkurt, e di që keni telefonat. Kisha ani si isha shefi ekipit. Dhe më thënë, fabrikë japoneze, sushi prodhëshim, edhe i vdiqë një zviceranit babi. Edhe kishim shumë punë, shumë. Mungesa e ti ishte pa pame, nëse për e ta shko, regullë. Edhe u këthuj mas 2 orë, 3 orë të shka, po ta e kryte ma ceremoni, vorimi është mas 2 jave, 3, ta e kalon amanet me Diego, okej. Edhe unë i thash, e nguca pak, shka duhet shpia ty, shka duhet kjo, ke shpis, ke fmi, anena, a i shujti, se kulturum ka kryshko dhe djali, krejta regullë. Edhe më tha fund, kër e krytëm kretë këtë që e patëm 9 orë, 10 orë me punu, ta ki mu si me shumë rrimën, të është pëse është të shtetit. Ta më falë, ti s'ki arta, adin kujti e japi pasurin tim e kujti, shtetin tim. Ta prandaj ti ki arta shtetim, unë e kam shtetit. Ma bëllu gujen me 2 fjarë, pëse vërtet ata punën për shtetit, ata flenë për trauma. Ama shtetin e kanë primar, e do shtetin. Ta nuk e prish shtetit. Po e marim telefonatën, mirë mëngjesi. Mëngjesi. Përshëndetje, prej nga po na telefonani? Prej Mënenit. M'vjen shumë mirë, m'vjen shumë mirë. Çka mendoni për temën? Planifikimi familjar dhe karriera. Si sa dim të menaxhojmë të dyja së bashku, apo nëse vendosemi përballë njërës apo tjetrës, cila mbase peshon pak më shumë dhe mund të jetë primare? Unë mendoj që porzit se ke të folë për pare, porja në ka prishëm. Pse mendon? Se njerës nuk ka prish shumë, se po menoj veçpare, pare, po nuk është veçpare, është shneta dhe familja. Atë përmbush parja emocionalisht? Jo, kërë. Emocionalisht të mush veç këtë i shnash rrat, këtë i ki mendjen e mirë. Po. Ndërsa për temën, e këndo një përgjigje, cila duhet jetë më primare, familja apo karjera? Pse këtë i ndëruar, mirë më nxesë. Se ki shku në Minhet? Jo, jam lidhë këtëm. Oke, pëse kam shku për interet e tu? Unë s'kam shku valaj për finanse, kam shku sepse më kam marrë papën burë, se kam pas punë, gjithmonë kam pas pasurinë, falendore zotit. Edhe gjyshë që ka punë në Gjermani. Për një jetë më të mirë, janë oqë. E falendere shumë regullë, e lave provimi. Qa që ty? Për një jetë më të mirë. Një kolegë më pas ka shkrujtë, edhe pëthot me thonë labit. Thuj këti labit që mund është me i pas 500 shpia, po mos me i pas durë të vogla që të përqafojnë, sa në zdoen. E bukur kjo. E ndëgjove këta që e lezojnë në studion në Safire? E bukur kjo, përshëndetje. E bon. Në regull, shumë falinderit të njerë për telefonatën. Po, në mënoj që përshëndetje për karjera është më më rëndësi. Karjera është më rëndësi së sa planifikimi familjar? Po. Në regull. Okej, në regull, shumë falinderit. Miru pashem, ditë në barë për juve. Qëka me nëlla për ta që e tha një mesaj i fëqishëm që ta kanë dërgu për mes? Ka të drejt, sepse edhe profetë Teres Elia Muhamedi, kër e vishën fëmijet me përqafua, ka qenë me i ljumëtur. Edhe që ka pas shumë gratë, po ka qenë me i ljumëtur. Por, është e vërtet kjo, por,
A e tha mirë, ishte kontravest me veten, e përshëndes, mos më kesh kuptuar se kam dorës më shumë tani nuk na therr. Kështu që ishte kontravest me veten, tha familje, po tani në fund i ja dhash një pyetje, po për çka ke shku? Mirë herë prindrit të tu. Për një jetë më të mire. Pa pas financa. Pa krijuar. Amo nëse e krahasojmë mbase kur kanë shku familja tyre jeta e din ç'shkon në veten e tyre. Pa e qartë, po nuk është rregull martesa e hershme. Kur ti nuk kem, unë nuk kam 2 euro për veti, 50 centi, me shku me më marrë qafë edhe një femër tjetër, me kriju familje. Me qënë zoti, vre, për të mërzitër? Pa tjetër qënë zoti, por, para se me qënë zoti, dush me kriju një shkollë, do të me punu, jo mu që si një shoku jam, ishim bashkë, nuk kemi qenë ortak me financa, po unë kam investu, po ishim ortak me pas afer një shok. Edhe kur e pa, kur ka qenë mirë, ishte afër meje, po kur janë nisi krime ekonomike, me në thonë, shko, po është shumë hyrje dalje, normali që është shtetë është kjo, u largu. Dhe më thënë, a ju mësume një rogë, me ardhi pari, me marrë një rogë, edhe regullë, jo e vla pa sakrifica, pa shku pak, majtës, djathës, edhe pa shku pak. Po nuk ka, nuk mundesh me arritë kur gjo. Ja, dhe, ja. Sepse për fëmi të rritën shumë shpejt, ka me thonë, qa më kalo baba, kur gjo ishë. Unë kam qenë mirë në familje dhe mesave, nipave, shumë fëmijë do të thotë. Po kjo është një përmbushje që ti e ke nisë dhe kjo e ke arritë, kështu që për gëzime. I bënë që bota o bënë shumë e pasigurët për neve, për dirësa ona materiale po prinë, i bënë që nëjna të pasigurët. Po, realje është jetë ashtë shumë pasigurët, kur se dim që nga prejtë nesër e matë nesër. Unë jam i lumë tërë që është do të ditë, nimi familje hajnë për meje, punojnë të une 150 veta, jam i lumë tërë që falë Zotit kur, para se mu lidhë me Zotin, s'kom pasë të kushtet, kur jam lidhë të manë me besimin tim islam, edhe sot jetojnë, kam pasuri, kam gjitha, jetojnë nimi familje për meje, falëndori Zotin edhe njerë, por një këshillë e kam, pa i qenë sinqert me punën, pa i qenë sinqert me familje, me shtetin, nuk atë parajnë që e fiton dhe ta umbish pa tjetër. Pa tjetër dhe ta umbish. Po? Jo. E kemi gati edhe polen, pasi që jemi në fund, ma të edhe i kemi kalu minutat pak. E që shumë, të shumë se si kam votu edhe për mes YouTube-ës. Kush duhet të jetë primare në jetë? Karriera, planifikimi familjar, karriera është 25%, planifikimi familjar 75%. Arber? Se cili prej neve e tham që jena për familjen para karierës, pavarësisht asajna që na e diskutoj shumë që na vynë në karriera për me mërë familjen. Gabi? Këta që kam vëtu, sigurisht janë social që marë në për Evropë, diaspor, edhe flenë që në ora 5, në ora 10 ditës, edhe Kosovë këtu sigurisht, po aj që qëtë ora 5, edhe që umësu, dhe më thënë me pas, nëse i ka 50.000 konto, mi pas mujnë tjetër, 100.000-200.000 nuk besoj kështu që është. Siguri që është familje, unë jam shumë i lumtur, kam 2 fëmijë, rrogën për ma bëjnë, 2 punti ka djalim, plus e dojë po shkollot, jam shumë i lumtur. Por, kisha pas, kisha shiku karierën ma herët, unë kisha arritë shumë a shumë, se kam kapacitet, ma kalonë në t'i zotë. E kjo mendoj, po. Lera, që shesha e këtë pjesë? Unë isha që ditë më kujnë e këndër ta, se realë është këta e mendojmë, e thamë edhe në studio dhe paka shumë telefonatat, përveç lovit, po që e preqme. Po, shëndret? Unë kom votu karriera, në më qatë pjesën e 25% që fillimisht e shotë nevojshme me përmbush. Që e që kush dhësë po ta për ishme andjena? Po, jo, nuk ndryshon kjo, pa i arritë gjanat që i kam synim, planifikimi familjar mbetet në statë të dytë për mu. Po, a i ke arritë, mire të dima, kemi ofër na i dosëm me rezervu datën të lovi. Jo, edhe pak, i ka alëzaj, do tjetë madhështore. Por pas karierës. Pas arritjes një stadi që unë... Ok, call me when you're gjithë të pes. Ok. Dhe të kryu të adhjerë. I will call you. S'kom da që gjithë. Arber, falinderit shumë, knaci si që dhe arë. Gabi, falinderit shumë, knaci. Ishte hera parë që kënë debat, shpresaj që sështë dhe fundet, nëse të ka përqyt presin prapë. Kisha pak stres para profës, me qënë se kisha pak për zotin. Mështë e kam provem, dja. Po ishte një farë si provimi vogël, ja? Nëse kam mosi të përshëndes motërën time, të cilën basin 5 vitës kam full me atë, për pikrish për qështje familjarë, për zdesha e ti tem, qëse është martuar me dikon të cilën ne shqiptarë jemi kunder martesës me besimet edhe me nacionalitetet tjera,
të cilën Zoti besimet i ndalon, por në raca tjera nuk i ndalon. Mendoj feja ime, ashtu që un pas 5 vite kam pranuar në shtëpi, është Vlora Regja. Tash është gjithçka në rregull. Me qefin tim nuk ka qenë ajo, por kur është ajo e lumtur, un jam edhe më e lumtur. Po. Sepse është martuar me një afro-afrikan zviceran. Kështu që ka qenë shumë e rëndë për neve, është e rëndë për çdo vëlla, për çdo prindër, por në fund të fundit ka marrë të ajo duke u bazuar dhe duke dëgjuar shumë këshilla për shumë xhallar dhe duke dëgjuar edhe zemrën e saj që është e lumtur. Pasi ajo është e lumtur, unë jam edhe më i lumtur për. Edhe tani ka dy fëmijë dhe e falenderoj, e përshëndes nga zemra. Lora, përshëndesim të gjithë. Edhe kjo ka shumë rëndësi, me u përmbyll një ditë kaq e mirë me një mesazh shumë pozitiv që pavarësisht gjithçka e familja është çelësi kryesore. Kjo është edhe lumturia është ajo që i përmbyll. Unë shumë shoqë që prindrit me ngulim, do të thonë me forcë, po mundohen me martu vetëm. Ok, shumë mirë është me martu me shqiptar, unë s'jam për me përzi racat, por është problemi që në fund të fundit është lumturia e personalitetit. Nëse ajo nuk është e lumtur, edhe jeton me dikën. Lavi, kjo ka rëndësi shumë, sepse një fytyrë publike me bë një deklaratë të tillë, edhe me kaq mesazh të fortë, ka shumë rëndësi dhe faleminderit që e bane te ne, edhe tek e fundit njeriu është më i fortë siguri edhe njeriu është ai që fal gjithmonë edhe pajtohet me zgjedhjet të tjetrit edhe sidomos kur janë anëtar të familjes. Kështu që kjo ka shumë rëndësi. E masi jemi tek momentet e bukura, regjia më tregon që pikërisht telefonuesi nga Miniu që thiri fundit ka shkru e përshëndes Labin, është më i miri. Do të shkoputemi me një blog të shkurtër të marketingut edhe rikthehemi me pjesën e fundit. Qëndroni me ne.